Përshëndetje. Jemi në orën për analizën e veprës shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo nga Dritroa Golli. Siç e thamë edhe orën e kaluar, ne në fakt kemi të bëjmë me një autor I cili ka lënë një trashëgimi të vyer në letërsinë bashkohore shqiptare, qoftë në poezi ashtu edhe në romane. Dhe romani se që I dha edhe në fakt suksesin autorit ishte pikërisht romani Shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo. Romani për herë të parë filloi të botohet në revistën Hosteni, një revistë kryesisht me karakter humoristik e cila dilte para viteve 1990. Çfarë trajton romani? Në thelb të romanit, në fakt është individi burokrat dhe duket se është ai individ që identifikon veten me shtetin, shfrytëzon privilegjet e postit dhe djersën e të tjerëve për lavdin e vetes. Në këtë roman, humori dhe tallja shkallëzohen nga ironia në sarkazm, duke përfaqësuar një opinion shoqëror I cili identifikon të tillë Zylo dhe ndahet me ta shpirtërisht në çastin që I bën ata objekt humori. Tema e luftës mes aftësisë dhe paaftësisë, hipokrizisë, mediokritetit dhe talentit, intrigës, duket se dalin shpesh fituese mbi të vërtetën. Autori në fakt do t'i trajtojë edhe në vepra të tjera, por pikërisht në veprën Shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo, duket se vepra trajton këtë gjë në prizmin komik dhe është bërë që në mënyrën e konceptimit të figurave kryesore në gërshetimin e stilit administrativ me atë bisedor dhe në strukturën e brendshme të romanit. Romani do të ndahet në kapituj dhe si cili kapitull ka nga një titull që duket se tregon edhe jo vetëm në tekstin ironik, por edhe përmbajtjen e kapitullit. Për shembull, në kapitullin e parë, Zyloja shkëlqen në konferencën e madhe, tregohet se si Zyloja shkëlqen, në fakt, sigurisht kjo është ironike, në sajt të raportit të shkruar nga ndihmësi I tij, Demka, që duket se I bën shumë mirë pikërisht raportet. Mëtej, shoku Zylo pret një ftesë që në fakt nuk e merr asnjëherë, por ai thot se ishte në radhë të parë me zëvendës ministrin, ose në kapitullin shoku Zylo ndeshet. E tërë ndeshja, në fakt, sigurisht edhe kjo në thonjza, bëhet midis ti dhe dashit të pjekur në tavolin, se jo vetëm që kryetari I kooperativës e mbërthen me fjalë këtë njeri tuaf, po duket se edhe gruaja e kryetarit e mund, se edhe ajo në fakt duket se pi rakin me fund. Kapituj marrin kështu formën e skenave teatrale, Rëfimi vihet në shtratin e prozës satirike me tiparet e komedisë së karaktereve. Vetë autori duket sikur I pas perdes dhe luan fijet e karikaturave të cilat duket se ai vet I ka krijuar edhe ato luaj në skenë. Plani komik fillestar në fakt krijohet nga pranvënia e të kundërtave që ndodhin në roman, midis asaj që pretendohet të jetë dhe asaj që është, midis fjalëve dhe veprave, fytyrës dhe maskës, reales dhe irreales. Cilët janë personazhet që marrin pjesë në këtë vepër? Rrëfyesi në vepër është vet Demka, që sigurisht është edhe një prej personazheve kryesor të romanit. Është një nëpunës I vogël, I cili duket se autori e ka krijuar për të na dhënë idenë se ka frikë nga eprorët, dikur bënte artikuj dhe tregime të bukura, por tashmë duket se Demka është tjetërsuar. Demka bën raporte për shefat, I duhet të bëj edhe diskutime me kritika për raportin që ka bërë vet ai. Sepse ja kërkon një shef edhe më I madh. Demka vuan, psherëtin, pi kafe njëra pas tjetrës, e shoqja e tij duket se e shikon me dhimbje vuajtjen që ai ka brenda vetes, por Demkën e shohim të pazotin për të kundërshtuar. Zilja e telefonit bie dhe Demka përsëri pranon të bëj një tjetër kumtesë. Me të cilën dikush tjetër do të mburret se e ka bërë ai vet, do të lavdërohet nga shefat dhe do të mund të ngrihet me përgjegjësi. Fjalët e raporteve e kanë tjetërsuar të folurën e Demkës.
edhe në të folurën e përditshme brenda familjes, duket se ai flet me gjuhën e raporteve, ato të cilat ai duket se i shkruan ditë pas dite. Edhe gruan fillon dhe flet me stilin e tyre. Ajo çmerrohet dhe i thot: "Demk, ti je i sëmurë." Ky rrëfim presupozohet se është shkruar pasi Demka ka shpëtuar nga raportet dhe i është kthyer të shkruarit pasionit në fakt që ai ka pasur dikur. Personazhi tjetër, Zylo, i qarkulluar në bazë, në prodhim, nuk e pranon humbjen. Glorifikon veten, madje do ta quaj veten të pavdekshëm, gati-gati në trajtat e një legjende. Ndoshta vërtet, raca e Zylove që nga e pavdekshme, vazhdon edhe sot. Kapitujt marrin kështu formën e skenave teatrale dhe duket se autori shikon pikërisht këto karaktere të cilët luajnë atë çka ai ka krijuar për ta. Dyshja Zylo dhe Demk është një dyshe e pandar. Ashtu siç ne kemi parë Don Kishotin dhe Sancho Panchon, duket se vjen edhe në këtë trajt pikërisht dyshja Zylo-Demk. Por tek Demka duket se në fakt ne shikojmë një nëpunës i cili ka humbur vlerat e dikurshme dhe është tjetërsuar. Pasoj e kujt është tjetërsimi i Demkës? Është pasoj e këtyre burokratëve, të cilët shfrytëzojnë postin pikërisht për të vënë vartësit e tyre për të punuar në emër të tyre. E raport pas raporti, Demka do të pësoj tjetërsim deri në shformim. Pa tjetër që Demka vuan brënda vetes, autori her pas here na e vë Demkën të monologoj me veten e ti, vuan brënda pikërisht natyrën e ti që nuk thot do t'jo e nuk në fakt kthen asnjëherë të gjitha porosit që ati i jepen. Komizmi në fakt është tek figura e Demkës edhe disi tragjik, sepse aq sa na bën për të qeshur, aq edhe vuaj me personazhin e Demkës. Sepse Demka e kupton fare mirë së brëndshmi, por karakteri i ti, përullës ndaj këtyre shefave, duket se e ka bërë Demkën dhe e ka quar deri në këtë pikë sa ai nuk ka asnjë mundësi të kundërshtoj. Këto raporte të shkruara prej ti, komike, duket për lexuesin aq tragjike bëhen për personazhin e Demkës. Në roman nuk do të mungojnë edhe personazhe të tjerë, të cilët përfaqësojnë hierarkinë shtetërore. Sigurisht disa do të jenë qesharake dhe groteske, siç është Shoku Q apo Shemshedini, por do të jenë edhe nga ata në punës të thjeshtë, rival të Zylos, të cilët nuk pranojnë të tjetërsohen ashtu siç në fakt ka pranuar Demka. Me që Zylo dhe Demka punojnë në një institucion kulture, autori ka krijuar rastin t'jap edhe të ashtu quajtur hierarki të vlerave të personaliteteve. Kështu njihemi me dy adhuruesit e Zylos, kritikët e famshëm Mitro Karapataçi dhe Zaima Vazi, të cilët luftojnë në sy gjithkënd që ka një post, por i shajnë të gjithë pas shpine dhe ju kthejnë kurrizin sa po t'u shkas këmba. Ky mjedis do t'ishte i paplot pa figurat e grave të tyre, mediokre ndër të cilat Adila e Zylos duket se është më e realizuar nga Pena e Agollit. Me efektet komike që krijojnë, me gjithçka që thonë, e bën këtë personazh që lexuesi sigurisht të qesh, por edhe të mendohet seriozisht për këto figura të cilat fare lehtë mund t'i gjejmë edhe në shoqërinë e sotme. Nëse do të na duhet të flasim për stilin e autorit dhe sigurisht përfundime, do të na duhet të themi se gjejmë shembullin më të shkëlqyer të përdorimit të stileve të ndryshme të ligjërimit brenda stilit letrar dhe në fakt ju me stilet jeni njohur në lëndën e gjuhës shqipe. Kemi funksione të plota stilistike dhe estetike, të cilat na ndihmojnë për zbërthimin e figurave siç do të jetë Zylo apo Demka. Rrëfyesi Demk, përmes rrëfimit të tij, sigurisht në veten e parë, i bën një autopsi vetes, figurave të tjera qendrore, pa e fshehur as pak deformimin që ai ka pësuar. Sigurisht pasoi e shfrytëzimit që vjen nga ata në punës, të cilët e identifikojnë veten e tyre me shtetin.
Sigurisht që autori e ka përshtatur stilin me lafologjin e politizuar, ka fazin e shpëtimit të vetë. Stili i veçantë i gjuhës artistike diktohet nga zhanri satirik dhe nga lloji problematikës politiko-shoqëror. Është një përzierje e gjuhës së rrëfimit epik të kritikës gazetareske, stilit administrativ dhe politik dhe duket sikur kështu japin tipin komik, konfliktin komik dhe efektin komik. Ne qeshim me Zylon dhe sigurisht që qajm për Demkën. E thënë kjo sigurisht në mënyrë metaforike, sepse ne e shikojmë gjatë gjithë romanit që një autor pra si Demka, i cili ka preferuar të lërë mënjan profesionin e tij, dikur shkruante tregime të bukura dhe tani ai shkruan vetëm raporte për shefat, duke bërë, si të thuash, një lojë brenda një rrethi vicioz nga i cili duket se nuk mund të dalë, ne shohim tjetërsimin e nëpunësit të ndershëm, të atij që duket se nuk ka fuqin për të kundërshtuar shfrytëzimin që vjen nga burokratët e administratës. Kronika e lavdis dhe rënjes. Së Zylos është parodia e një teme mjaft të trajtuar në letërsi. Sigurisht, autori vën në lojë burokracinë shtetërore, në letërsinë tonë, si letërsi e një vendi me traditë relativisht të re, letërsia duket se kërkon të sjellë pikërisht të vërë në dukje ata individ të cilët kërkojnë të përfitojnë nga privilegjet e tyre shtetërore. Nga letërsia jonë bashkohore, romani Shkëlqimi dhe Rënja e Shokut Zylo është një prej veprave që është përkthyer më shumë në gjuhë të huaja krahas veprave të tjera të Ismail Kadares, Kongolit e të tjerë. Do t'ju sugjeroja si detyrë shtëpie që ju të lexonit veprën Shkëlqimi dhe Rënja e Shokut Zylo. Duke e lexuar veprën, ju do të njihni karakteret e Zylos dhe të Demkës, por njëkohësisht edhe të hierarkisë shtetërore. Ju vetë do të kuptoni tjetërsimin e personazhit të Demkës, i cili shfrytëzohet prej burokratit Zylo e privilegjeve që ai kërkon të marrë mbi sy. Faleminderit.